A është vërtet që sadakaja mund ndikojë që lutja të pranohet? Po, mund të përdoret sadakaja si një sebeb ndërmjetësues te Allahu, siç bën ti tre djelmoshat në rastin e shpellës. Ndërmjetësuan te Allahu me veprën e mirë. Kështu që sadakaja mund të përdoret si mjet ndërmjetësimi te Allahu xhelel xhelaluhu.